është nderdhe kënaqësi që I kemi zonjën e madhe Tinka Kurti dhe Margarita Xhepën. Po ashtu nuk mund të ripa thënë që zotin kryetar të bashkisë, zotin Leli, e kemi pjesë të pandarë të aktiviteteve tona. Aq, sa neve kur nuk na vjen, I themi zenetës, pse s'ka ardhur kryetari të bashkisë, ku është kryetari? Faleminderit që keni ardhur, faleminderit që na mbështesni. I dashur kryetari të bashkisë, sikur se vure re nga fjala e zonjës Vlasova, poete kineaste, nuk të dua vetëm unë, po të dashën gjithë gratë e fundacionit. Edhe Suela nuk besoj të mërzitet, nuk ka gjë më të bukur që burri ta duan shumë gra. Por në rastin tuaj jeni krenare sepse ai është kryetari bashkisë dhe kur e do qytetarja apo veçanërisht gruaja e ka bërë mirë detyrën si kryetar bashkisë. Gjithmonë biseda me ju është një kënaqësi e veçantë, ftesa që vjen nga ju ngjelle gjithmonë nga më të privilegjuar ftesa që mund të marrë gjithkush në një post publik gjatë çdo veprimtarie të vetë që bën. Dhe kjo gjithmonë ka origjinë nga zenepja, por ka shpirtin e ju të gjithave. Dhe unë duhet të falenderoj me zemër që gjithmonë bëheni bashkë duke siguruar dhe Covidin. Duhet të falenderoj me radhë një zonjë të madhe të nderuar për cilën duhet të rëtërkivi të fort. Mama Nikolit, shokotin, zonjë Margarita Xhepa. Sigurisht ministren Denaj, që është sot përfaqësuese e qeverisë në këtë takim, por mbi të gjitha një zonjë nderuar që bashkohet me zonjën të mëdha si ju. Duhet të falenderoj dy paraforset që folën dhe thanë fjalë shumë të ndjera për librin dhe për sakrificën e bërjes së këtij libri që nuk mund të ishte ndryshe pa emrin e spikatur të një glënjate e të importuar si Zenep Elukët. Gjithmonë, Zenepja, sidomos në mbrëmje që në darkë, më dërkon dhe i mesaj, shiko që a thot Albano Karizi për mua, e them unë, Albano ka një dashuri shqiptare që është Zenepja dhe ka një ndjesi shqiptare që është të qenë qytetari Vlorës. Dhe më duket sikur të gjitha këto gjëra bëhen bashkë sepse në grupimin tuaj ka atë që gjerallë herë e gjenë në grupe njerëzish, ka shqiptarizëm. Dhe unë dua një dorë të kitë edhe fort për këtë motiv të jashtëzakonshëm që ju e mbani brënda vetes, e shkruani në flet librash, e thoni në fjalë, po mbi të gjitha e jetoni në zemër. Ju jam mirë njohës pa fond. Ka që mënduar, që ke bërë ati, se që ke bërë, ka thënë, do vish pa tjetër. Dhe në fund më tha shko, që e një gazetari, Ermali, me stil, unë Ermali e di që s'ma sekrete, nuk jam këshu i këtyre. E jeri tha, Zenepe të lutem, do t'a japësh ati që ke për dhëmë kryetari shpejt e shpejt, sepse ne do ikim, dhe Zenepja në vesh nga nga tjetër, shiko, këta mund t'i ikim, po t'i s'keshë, të t'i kredi s'keshë. Sa javi dhe në porike. Ani, unë fakt, duhet të themi një gjë për mediat, që është shumë e rëndësishme, sepse të prodhosh libra në ditë vështira, në është vërtet një sfidë e jashtëzakonshme, por të shkruash për Angelina Komnenin, shpirtin e shenjë të arborisë, është vërtet një iniciativ e jashtëzakonshme dhe meriton promovimin e duhur. Prandaj, unë do të uroja që të gjithë ata që do të ndjekin këto fjalë që themi, që do të përcjellin përmjet mediave apo rrjeteve sociale aktivitetin e sotshëm, do të ngacmohen dhe të ndalojnë
në dyert e librarive, kudo ku mund të gjejnë një kopi të këtij libri ta bëjmë pjesë të bibliotekës tyre. Sepse të kesh në bibliotekë këtë libër të shkruar me kaq shumë pasion dhe me kaq shumë dashuri nga Zenepe Luka, është të kesh pak arbëri brenda, të kesh pak Shqipëri brenda, të kesh pak gjak shqiptari të shkruar në faqet e këtij libri. Kështu që unë besoj që kësaj thirrje i përgjigjen njerëz, institucione, shqiptar kudo ku kalojnë, ata që lëvizin tani më pak për arsye të Covidit, por që me shpresën e mirë që gjërat do përmirësohen, të kenë një pjesë të shpirtit të Zenepe Lukës të mëshiruar në këto fjalë për Angelina Komnenin. Zenepe, unë të jam i njohës që qyteti im ka importuar një vlerë si ty dhe që e ka bërë të vetëm. Si që tha një zonjë pak më parë, Margarita tha që shumë e vështirë që blenjatët të bëjnë kështu pjesë të vetes, po ti e ke merituar të gjë. Edhe ne të duam shumë dhe duam që të shkruash dhe libra të tjerë si ky, sepse kjo na bën krenar gjithë. Suksese, urime dhe uroj që ky libër të ketë ribotim për të shitur në sa më shumë kopje. Dhe juve vazhdimisht ju kemi pranë dhe gjithmonë dëgjojmë dhe presim të dëgjojmë të tilla vlerësime. Na vjen mirë për këtë gjë dhe pikërisht se jeni i tillë, jeni mbështetje, jeni përkrahje e pa fund mendej nesh, fondacioni ka vendosur t'ju japi, t'ju akordoj juve medaljen e mirënjohjes. Këtë medalje nuk e merrni për fjalët që thatë dhe për ato që do të thoni, por për gjithçka që bëni në mbështetje të fondacionit. Zonja Tinka Kurti ju dorëzon dekoratën. Unë desha të shtoj diçka që je burri i dytë që fondacionin e mi Vlora Falaski jep këtë medalje shumë të shtrejtë edhe me shumë vlerë. Është Albano Karisi, jeni dhe jeni. Kështu që është nderi madh, zonja Tinka, është vëndës presidente e fondacionit Nemi Vlora Falaski, lexoje ti tekstin, Margarita, do japë medal. Tinka, do japë medal. Sa një apin Margarita? Ja, një sekundë, se va lexoje. Ta lexoje një. Fondacioni Kulturor Mbar Kombëtar Nermin Vlora Falaski i jep medaljen mirënjohje Zotit Dritan Leli, kryetar i Bashkisë Vlorë, për mbështetjen që i ka dhënë Fondacionit Nermin Vlora Falaski, si dhe për pjesëmarrjen aktive në promovimin e vlerave të spikatura të grave të shquara të kombit. Mirënjohje dhe respekt. Presidente Zenepe Luka, sekretare e përgjithshme Irini Qiriako. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë. A bëjmë një foto? Thuaj një lafe ti. Fash një knatësi e veçantë që të ngjitesh trilja fund të medalje. Po do si shesh gjithë kolektivit që kam në për. Patjetër. Po t'ja dorëzoj unë. Dhe tani kam për ajsi Zoti Alberta Bazaj, Banë Komtesën, Lerat Njose dhe Kulturore. Falenderit shumë, zoti kryetar, që jeni këtu midis nesh. Ju falenderoj që keni mundësuar këtë libër, se me të vërtet jap lende dhe duheshe pa tjetër. Kemi nevoj për këto përkraje. Falenderit shumë, zonja ministre, që jeni këtu. Nuk e them emri, se me emri në halëzoni, po ministre po e them, sepse jam shumë emocionuar që gratë tona janë ministre, gratë tona të manqëra,